pasaj është versioni sportiv parë. Po, tu jemi në versionin sportiv. Edhe kjo është shumë e bukur. Edhe këtë kam parë në Instagramin e Kolhanit. Edhe kjo është jashtë. Tu ka filluar edhe një pjesë, po themi ndryshimin në pjesën e takës, që ka filluar taka me këto hapësira. Që po shkojnë drejt versionit më sportiv. Po, jemi edhe këtu, në atletet. Po, këtu jemi me atletet. Tu jemi në atletet e sportit. Atletet e sportit për diçmërisë. Se përdor dhe për sport, Kolhani. Pa tjetër. E dhja vetëm në për diçmëri. Ky model atlete në 2020 ka dalë atlete më e mirë për kjo? Të bërë vrapë. Po. 360? Në 2020 dhe jemi drejt përmirësimit çdo ditë. Atletja më e mirë për bërë vrapë duke futur dhe kompanite që prodhojnë. Çdo gjë. Më e mira në botë. Më e mira në botë për të bërë vrapin, këtë nuk e dija. Nuk e kisha. Mund ta kërkosh edhe ta shohësh. Pra janë të gjitha modelet që mund t'i veshësh si atlet, edhe kjo është që nga shumë e bukur. Dhe kjo është forta... veshur këtu, po është veshur versioni gri. Po, është versioni gri. Ai e vesh edhe me pantallona serioze dhe me xhaketë. Që sa do janë sportive, por prap koncepti i dizajnit që ka është që ti mund ta veshësh dhe me casual veshje. Po këto janë sportive që mund t'i veshësh dhe për sport, për të bërë sport, po. Po. Stërvitje, po themi palestra, aktivitete ndryshme. Ecje, hiking, çdo gjë, se shoh që kjo është për hiking, për syve të... Është për grip. A, është për grip, është si e ka, që nuk të lëviz... Nuk rëshket, nuk rëshket kur, s'ke shans të rëshkasit me këtë. Po tek femrat, tu jemi prap të meshkujt. Tu jemi të meshkujt prap atlete kazualet, përdiqme, modelet të ndryshme. Po, që mund të vishen si flower foam. Kjo është mbushur me gjeshme. Është koncepti i ri që ka disa vite që Kolhani operon prap përmirësim në pjesën e gomës, që do të thotë shkuma e re, teknologjia që po përdor është aq e lehtë sa krahasohet me një lule. Krahasohet me një lule. Krahasohet me një lule, shkuma që po përdor. Tu jemi tek femrat. Kjo fillon pjesa e femrave, pjesa sportive, pjesa e stërvitjes, vrapit e tjerë. Edhe kjo është për përditshmëri, për kjo është gram 360, po, si që thonë. Është një model këpucë atlete që mund ta kesh gjithë ditën në këmbë dhe ti do të ndjehesh si të hënën në mëngjes thotë Kolhani. Edhe këto vijojnë të jenë të njëjtat gjëra. Kjo është njëjta gjë. Është pak a shumë këndvështrimi tek meshkuj. Pra kjo është atlete që ti e mban gjithë ditën në këmbë, nuk ke lodhje, nuk ke vështirësi, nuk ke probleme.